Mirëdita të gjithëve. Mirëdita dhe mirë se ju gjejmë. Jemi shumë të gëzuara sepse me siguri nga dita e sotme e në vijim ju do të dëgjoni shumë të fitet për atë që sot do të jetë argumenti i parë i diskutimit i ditës sonë në Kohë Moderne. Flasim për libra. Pse? Sepse sot shënon data pikërisht 17 nëntor dhe është dita e hapjes së panajirit të librit këtu në kryeqytet në Tiranë. Është festë e veçantë sepse ky panajir rikthehet pas mungesës së detyruar të vitit kaluar, kushtuar nga pandemia, kështu që jam e sigurt që jo vetëm botuesit, jo vetëm shkrimtarët dhe përkthyesit shqiptar, por edhe lexuesi ka një lloj ndjenje të veçantë me këtë rast, më duket sikur është një festë e veçantë. Mirë, unë jam shumë kurioze të di në fakt se si ka shkuar shitja e librave gjatë këtij viti pandemik, do të thosha, sepse në rrjetet sociale u duk sikur të gjithë po lexonin më shumë, po sugjeronin më shumë libra, po rekomandonin më tepër. Po, është shumë vërtet. Në fillim të pandemisë, të gjithë filluan të bëheshin më efektiv dhe tonin që gjithkohon që nuk e kemi patur në dispozicion për të lexuar, këtë vit do t'ia kushtojmë leximit. Mbas pak, atmosfera ndryshon, shoj sepse pandemia po zgjaste më shumë se duhet dhe të gjithë thoshin nuk kemi nerva të lexojmë se jemi shumë të stresuar. Kështu që ky panajir ndoshta do të na jap disa hinte të kuptojmë edhe se si kanë qenë lexuesit shqiptar, po do ta diskutojmë me të ftuarit. Do të diskutojmë gjitha dhe ajo që është më e rëndësishme do t'ju japim sugjerime për titujt e librave të cilët nuk duhet të mungojnë në faturën tuaj kur të kaloni në pallatin e kongreseve. Mirë, e nisim me atë që është edhe, le të themi, organizatori ose arkitekti i panajirit të librit prej vitesh tashmë, zotin Recep Hida, jo vetëm botuesi i shtëpisë Fanoli, shtëpisë botuese Fanoli. Mirëdita, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirësinjë me ju. Jeni i gëzuar? Po sigurisht kemi 2 vjet që presim dhe është emocion i madh panajiri apo tashmë panajiri sa të shkë në fakt? 24. 24. 24 vite organizim panajiri. Ka ende emocione? Po ka emocione sepse bën kontakt me rrezusin, shikojmë pritshmërit, shikojmë vërejtet, shikojmë kënaqësinë që marrin njerëzit. A kemi tepër që ka 2 vjet që si është thënë ju në hyrje? Që nuk është bërë panajir dhe të gjithë presin panajirin. As të këtu, as të Prishtinë, njerëzit presin. Tashmë është hapur, apo jo? Po, sot, që nga ky moment, sot është i hapur. Që nga ky moment, se cili është i ftuar që të shkojë? Është i ftuar dhe në stendër e shtëpisë botues Fanoli, sikur sa dhe stendër të tjera, me siguri, do të jenë me ulje deri në 20%. Oh, fantastik. Perfekt. Ju ftojmë të ulemi 40% ulje për gjithë librat që do të blini në panajir. Wow. Me si po presim të mbarojmë këtë emision. Hida Baro ka munguar për ca kohë këtu në Kohë Moderne. Eja, eja. Mirë redaktore e shtëpisë botuese Pegi. Pegi gjithashtu sjell këtë vit vetë në panajir. Shumë tituj. Pesi kemi në këtu njërë, nuk e di pas taj që ka ndodhër me vitën e kaluar, është një gjarje që do të bëjt bashkë 2 vite. Jo, pa tjetër që vitin e kaluar ne kemi nëzirë tituj të rinjë dhe si vjetë kemi nëzirë tituj të rinjë sërish, këshu që nuk është se kemi ndonjë pa botuar gjatë gjithë kësaj periude, por tituj që kemi zjedhë kësaj radhe kanë shumë të bëjnë edhe me gjëndjen tonë shpirtërore që kemi kaluar gjatë këtyre viti pandemija. Që të nëjë përmërsoj gjëndje shpirtërore. Sigurisht, që të nëjë hapi të kuptojmë se sa njerëzor duhet të mbetemi sërish edhe pas gjithë atyre që kanë gjarë. Asa bukur. A i të ftojmë të zësh vënd në panet? Mirë, do të mirëpresim edhe Ervisa Palokën, gjithashtu redaktore, mirë se erdhe Ervisa nga shtëpia botuese Albas. Botuese Albas, edhe për ju besoj se për gjithë është fest. Sot. Me zi e kemi pritë. Juftojmë të ulani, po ulemi dhe ne, ndërkohë që juftojmë ju të dashur miqë që të ndishin një njësër dhe më pas, do kthehemi në studio, juftojmë të merrni një blok edhe një laps që të mbani shënime. Mirë, sigurisht duke respektuar rregulloren dhe protokollin COVID, ama rikthehemi pranë lexuesit në një kontakt disi më fizik, se sigurisht marrëdhënia me e botuesit, e shkrimtarit dhe përkthyesit me lexuesin nuk ndërpritet, por panajiri është një rast i veçantë, apo jo? Patjetër. Për të ritakuar. Përse janë të rëndësishëm panajirë? Duke ju falënderuar për ftesën për të marrë pjesë në këtë bisedë dhe të studi ka të ndërruar të drejtuar gjithë një me kulturë dhe jeshi nga në juaj, gjë që ka bërë që emisionet tuja të ndikin nga shumë shikus brenda dhe jashtë të vëndit, unë do të shtoja që shpit botuese, pa prej ashtim, e mbështesin punë në tyre dhe mëndërën e tyre në dy shtylla kërësore.
në përzgjedhjen dhe hedhjen çakullim të titujve të ri, me sa më shumë vlerë, dhe në pjesëmarrjen në brimtari kulturore, kryesisht panajire, kombëtare, rajonale dhe ndërkombëtare. Kështu që panajiri i Tiranës është kurorëzimi i brimtarisë së një vjeçare, normalisht një vjeçare, se këta nuk bëhet dy vjeçare, një vjeçare të gjithë punës së çdo botuesi. Emocionat janë të mëdha si nga botuesit, të cilët mezi presin të marrin kontakt me lexuesin në përgjithësi, por edhe me specialistët ndryshëm që kanë autor, përkthyes të ri, të cilët nuk e kanë ofruar më parë, për ta përmirësuar punën, po edhe për lexuesit është emocion i madh, sepse dhe kresi e veçantë, pasi kanë mundësi të përzgjedhin nga afër, të shohin fizikisht librat, të marrin kontakt me botuesin, të marrin kontakt me përkthyesin, apo edhe me autorin, cili zakonisht ndodhet në stendat tona, apo edhe në prezantime këtu. Fat i madh, po të qelloj edhe autori i librit tënd të preferuar, për shembull, në stendën e njerëz për shtëpive botuese dhe merr një Po ja për shembull zemra. Po marr librin Ismail Kadaret, një disident centrale, të shkruar nga profesorit i shuar francez Jean-Paul Chancé, si sa pa ka dal, është bën nga pasojë botërore. Është bingoja juaj e fundit. Po, pikërisht, dhe autori ka ardhur nga Franca, enkas për të marrë pjesë në stend, po edhe në ceremoninë e prezantimit do të zhvillohet nesër në orën 6. Është një profesor letërsie që ka dhënë mësim në Universitetin e Tiranës për 8 vite dhe studiues i shkrimtarit tonë Ismail Kadare. Po, ai profesor ka qenë 8 vite në profesor letërsie të Universitetit e Tiranës dhe njëkohësisht pasi u larguar prej këtu, ka shkuar në Sorbonë dhe aty ka bërë këtë temë. Dhe ka botuar në frëngjisht. Dhe libri është përkthyer në të gjitha gjuhët në të cilat janë përkthyer librat e Kadares pak a shumë? Po. Libri është ky libër është shqipëruar nga dy përkthyes talentuar, Elena Rambi dhe Bashkim Sheu. Emra të njohur dhe janë është redaktuar nga profesor Ilja Lëngu. Mendoj se është një prurje me shumë vlerë. E ndërsa un po ëndërroj tashmë për atë kafen në Paris ku Kadare me autorin kanë pirë kafe së bashku edhe kanë njohur njëri tjetrin apo jo. Po, kanë pasur marrëdhënie shumë të afërta dhe aty e përshkruan ai. Pra libri është shkruar mbas studimit që ka bërë, se ka njohur gjuhën shqipe. Autori ka duhet të jetë në Shqipëri e mësoi shqipen. Natyrisht i ka shfryzuar në përkthime në frëngjisht. Por ka pasur kontakte shumë të afërta me Ismail Kadare, me shkrimtarin tonë shqiptar dhe emocioni tjetër i madh që kem që na jep në botimin e këtij libri. Është fakti që ky libër botohet në kuadrin e 85 vjetorit të lindjes së shkrimtarit tonë shqiptar, Ismail Kadare. Fantastik, bukur. Që do të jetë? Jo, ai është në 29 janar, po në kuadrin e Okej. Në kuadrin e 85 vjetorit. Perfekt. Në fakt sa autorë të rinj do të ketë në këtë panajir shqiptar, autorë të rinj edhe të vjetër, sepse që do të takojmë me autorin përgjithsisht ne pretendojmë që të jenë autorë shqiptar ata që do të jenë në stendat e librave. Do të ketë? Patjetër, ne do të kemi autorin ton Tom Kuka, i cili është tashmë edhe fituesi i çmimit evropian për letërsinë me librin më të fundit Flama, por kuptohet që lexuesit janë të mirëpritur edhe për të marrë librat e tjerë, për të diskutuar me të. Do të jetë profesor Edmond Tupja, që është edhe përkthyes edhe autor gjithashtu, dhe lexuesit kanë një marrëdhënie shumë të ngrohtë me të, sepse është vetë profesori i tillë që me shumë kënaqësi dhe me shumë dëshirë ofron informacione për librat e tij, biseda të lira dhe është një kënaqësi për të gjithë lexuesit. Për fat të keq, autor të huaj ne nuk arritëm të sjellim si vjet, sepse pandemia bëri të vetën. Kishim në një ndër planet tona ishte që të sillnim Margaret Atwood, por për fat të keq nga ngarkesat e pandemisë dhe bllokimet e ndryshme të kësaj gjendjeje nuk na e mundësuan këtë sjellje. Ndoshta vitet e tjera do arrim ta sjellim, por gjithsesi autorët shqiptar do të jenë në stend, Tom Kuka do të jetë ditën e premte dhe ditën e shtunë, do të kemi përkthyes po ashtu në stend, do të jetë Sokol Çunga, do të jetë Erdi Ibro, që janë ndërpërkthyesit tanë, do të jetë Parit Teferiçi po ashtu, edhe nuk do të mungojnë edhe promovimet e librave, pra nuk do të jetë thjesht një takim miqësor ndërmjet autorëve dhe lexuesve apo thjesht shitje librash, por do të ketë edhe aktivitete të ndryshme, promovime të ndryshme, në një farë mënyre për ta kthyer të gjithë panajirin në një fest ashtu siç i takon në fund të fundit. Nga data 17 deri në datën 24 nëntor, apo jo? 21. 21, mos.
Pse? Jo mirë për zgjatë, edhe duhet zgjatë, sa vetë. Po ju se e lënë për datën 23 pastaj edhe që mbyllur. Janë 5 ditë. Do të ketë autor të tjerë shqiptarë, sepse mendohet që pandemia i mbylli edhe shkrimtarët, edhe krijuesit në shtëpi. A ka qenë kjo një periudhë që është krijuar shumë apo si mund ta krahasoni? Patjetër, në shtëpia botuese Albas do ketë disa autor shqiptar që i ka botuar, ndërto përmend Gazment Kaplanin, i cili është vepra e dytë që botojmë të njëjtit autor dhe do bëhet edhe një promovim i këtyre veprave ditën e shtunë. Po ashtu kemi botuar dhe veprën Kastigat nga Ardian Vebiu, autori për arsye objektive, duke qenë se nuk jeton në Shqipëri, ka të pamundur të vi, por gjithsesi promovimi bëhet edhe në forma alternative, pastaj ka dhe autor të tjerë. Çfarë ka sjell Vebiu në këtë vepër? Ka një përmbledhje me proza, të quajtur Kastigat, cila ose ndëshkim ose po. Vjen nga Kastigat Ridendo Moris, në fakt autori më përpara i ka botuar në le themi revistën e tij elektronike një pjesë të tregimeve të peizazhet e fjalës dhe nuk janë le themi as vetë libri nuk është se është aq i panjohur për lexuesin, po ka dhe tregime dhe proza të shkurtra që janë ekskluzive dhe për ne është një kënaqësi që e botojnë. Tani, momenti Panairi, duke qenë se vjen edhe në fund vit, është edhe një lloj bilanci, jo vetëm për të kuptuar ku është lexuesi, po për të kuptuar edhe ku është shtëpia botuese, a ka gjetur ndoshta urën e duhur të komunikimit me lexuesin e saj. Si keni vënë re, meqense edhe vjet ka munguar? Është një takim i munguar në fakt ai i vjetshmi dhe e kemi ndjerë jashtëzakonisht shumë mbi të gjitha jo thjesht për shitjet e librave, por për faktin që komunikimi me lexuesin ka munguar. Është një komunikim që zhvillohet edhe si thua mes të panjohurve që dashurojnë të njëjtat gjëra. Mm-hmm. Dhe lindin ato misite natyrshme me lexues të ndryshëm që preferojnë njërin prej autorëve apo tjetrin dhe madje e bukura është kur ke mendime të ndryshme me lexuesit dhe thon jo nuk më ka shijuar aq shumë ky libër dhe ti i jep këndvështrimin tënd pse ndoshta ai duhet ta pëlqej ose mm-hmm. duhet apo ta shikonte me këtë këndvështrim ndoshta do t'i pëlqente. Dhe është një ky për ballafaqimi i ideve që është një gjë shumë e bukur dhe pavarësisht orëve të gjata që neve na duhet të rim në përstenda, është mbetet një nga kënaqësitë e mëdha. Është edhe një themi një për të parë se cilët ku shkojnë shijet e lexuesit, cilat libra preferojnë, cilët autor preferojnë. Nga ana tjetër është dhe mundësia për t'i drejtuar këto shije, për t'i kultivuar shijet e lexuesve me ata autor që vërtet ja vlejnë të lexohen, ja vlejnë të shkojnë më tepër tek lexuesit edhe të përhapen. Po pak konkurrencë midis shtëpive botuese, autorëve, përkthyesve, a ka? Të shëndetshme uroj. Jo, rivalitet nuk ka, sepse janë ndarë gjërat, shpit botuese se cila ka planin e vetë të botimeve, mundohet të sjellë titull sa më të mirë, me cilësi sa më të lartë, qoftë ka përkthimi, çështja e përkthimit, redaktimit, e korrektimit, apo dhe e shtypit. Ka një konkurrencë normale, të thëmë kër i shofën që Albasi për shumë dhe i bëra i burë, ose Pegi, se me Pegin kam patur të bëtë dy këto shpit botuese kam patur marrëdhënie shumë të mira gjithë. Me të duja pronaret, se pronare janë ato. Pronare të presh. Aida është për redaktore. Jo, Aida, jo, për pronaret. Për be Aida, po e po. Edhe, po po. Edhe, jam bërë pak gjelozë, dhe thojza. Eja, shë. Kur i shikoja që Pegi i bëndaj burë, edhe kjo gjelozim ka një muar, që unë t'i bëjë dhe mu si këta. Ti bëjë dhe mu si këta. Jo, kjo është një sens, është ambicia e mirë. Sepse konkurenca në këtë rast të ndimon të shkosh për para, duke propozuar tituj të ndryshëm. Qoftë Albasi, qoftë Fanoli, janë shpibotuse tashmë që janë me emër. Edhe në një farë mënyre ne vjedhim në thonjza nga njëri tjetri. Atë gjën e bukur, atë gjën e mirë, ndoshta për ta përmirësuar, jo thjesht për ta kopjuar. Orientohen shtëpit botuese, pra për çfarë mund të rregullojnë për atë që i ofrojnë tikur shtëpisë. Më shumë se sa një ambicie është një mundësi ekspozimi ndaj modeleve të mira dhe besoj që gjitha shtëpit botuese janë në DNA të librave dhe botimeve të reja që qarkullon. Ja dhe Kastigat, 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 Kastigat,
ama orientohet dhe lexuesi se çfarë mund të blej. Për shembull, unë shkoj dhe më shijon shumë të bëj atë shëtitjen nëpër korridoret e Panairit dhe të kuptoj se çfarë blejnë njerëzit e tjerë. Më kap veshi dhe në një bisedë çkarazi për ndonjë histori që mund të më pëlqejë dhe them, "Ok, prit një sekondë, ndoshta duhet ta bëj unë këtë." Si çfarë të shohim, do na jepni disa sekrete ose marifete se si të orientohemi për këtë. Po kjo është vështirë, po unë po jap sekretin që di unë. Unë për shembull ju ftoj te shtëpia botues e Fanoli. Të dill. Se më dhoni ka titull shumë të mirë, e thash pak për shaka se gjithë kanë të rregullosh. Ne kemi për shembull botues, kështu që unë këtu kam sjell mendoj nga librat më të mirë që është në Shqipëri po të gjithë botën i huaj Albert Camus. Ky thotë ajo rastisht sepse ky është libri i parë që ka botuar shtëpia botues e Fanoli. Që është hapur e para në vitimin në Qetëni, par, libri par privat, jo vetëm shpirt botës vendore, por i të gjithë editorisë shqiptare. Unë atë format që keni sjellë ju në fillim do ta sugjeroja të mbahej në çantë si bibël. Po, po kam thënë pikërisht atë model, nuk ka marrë. Sa gjithë këtë libër kemi. Faleminderit. Edhe pra me këtë rast do të them që 30 vjetori i shpirt botës vendore, po 30 vjetori i romanit të parë privat në Shqipëri i huaj. I super nobelistit, se ka shumë nobelist, po ka mbi është mbi të gjithë nobelistët. Ato do ta kemi dhuratë në fund tani vetë. Ne çte. Ju keni dhuratë, vetëm se këtë shumë pak. Ju ftoj të ju jap një pakë me dhurata pranë stendës së shtëpisë botuese së Fanolit, sepse bëni kaq shumë shërbime kulturës së botës librit. Ne e bëmë me kënaqësi të veçantë. Do donim shumë të flisnim shumë më shumë për librat në ekran, po me çdo duket nuk shet kaq shumë ekran libri. Unë mbaj ndonjëherë. Kamë njeriu i revoltuar, ne jemi nga filozofia, unë mendoj, prandaj jetoj, jemi, unë revoltohem, prandaj jam. Po, ne kemi ekskluzivitetin e veprave të Camus, se ju e dini si punojnë mungese të huaja, dhe kur i japin një shtëpi botuese të drejtat për një vepër, në rast se puna, se kontrollon ata, puna me të bëhet deri mirë, ata zakonisht ruajnë ekskluzivitetin. Kemi njëri revoltuar, pra i huaj, njëri revoltuar, biti Sizifit, Caligula, njëri i parë, se po ka dalë tani. Romani që ju keni ndorë, është një esej filozofike, shqipruar nga profesori Shuri Lenëngu, është një vepër të e të rësishme dhe unë shpresoj këtë zusi të pëlqej, edhe ju me këtë rast, me që bani ndorë dhe dorë janë shumë, ju a bëjë dhurat që këtu vepër të rësishme. Ja, faleminderit. Do të mësëm të revoltojmë në fund, apo? Po, filozofia e kam njësë është kjo, që njëri që tjetoj, duhet të revoltohet. Pa revolt, njëri duhet të bërë humet. Por, a i thot që jo një revolt me dhunë, sepse dhuna, zëmësot nga dhunë, zëmësot dhunë, nuk zhjithë gjë. Por, revolta është të mëzdoshme. Më kujtohet ajo thënia tek filmi prall nga e kaluar, njeriu duhet të grindet. Ndërkohë, shtëpia botuese Pegi sjell një propozim shumë interesant edhe për adoleshentët dhe unë do doja të merja pak nxitje nga kjo për të kuptuar çfarë ndodh me lexuesit më të vegjël, më të rinj, nga adoleshentët e deri tek fëmijët. Në fakt, ajo që duhet bërë dhe duhet patur në fokusin e botuesve është letërsia e mirë për fëmi. Mm-hmm. Sepse aty fillon edhe tharmi i lexuesit. Ai në qofë se e merë dashurin për leximin gjatë që në fëmiri, pavarësisht se mund të ketë momente të ndryshme të shkëputjeje, do t'i kthehet leximit të librave me kënaqësi në çdo moment të jetës së vet. Kështu që në këtë rast ne kemi zgjedhur një libër, një titull që është shumë interesant, Eliza dhe krijesat e saj, flet pikërisht për atë marrëdhënie që kanë të rinjtë sotëm, që janë adoleshent, që janë të mbyllur në vetvete, që ndoshta ndihen keq duke u përballur me shoqërinë dhe zgjedhin nëpërmjet virtualitetit të krijojnë një identitet të tyre, duke shfaqur vetveten nëpërmjet të shkruarit, nëpërmjet vizatimeve, nëpërmjet ilustrimeve dhe pikërisht këtë gjë bën edhe protagonistja jon, Eliza, e cila krijon ka krijuar një fanpage, një faqe të sajën, ku hedh gjithë ndjesitë e saj për një libër që është duke shkruar, duke ilustruar dhe krijon marrëdhënie shumë të mira dhe shumë intime dhe shumë shpirtërore me njerëzit që shkruajnë aty, kurse në jetën e vërtetë e ka shumë të vështirë të krijojë këtë lloj marrëdhënies. Pra, është ky lloj izolimi
i kohëve moderne që i detyron jo vetëm një të rriturit, por edhe fëmijët edhe të rinjt që t'i largohen përditshmërisë duke krijuar një guack. Por sa e shëndetshme është kjo guack? Sa e shëndetshme është ky lloj izolimi, sa e shëndetshëm është ky lloj izolimi dhe kjo lloj mbyllje në vetvete? Dhe kuptohet që duke lexuar këtë libër, të rinj do të shohin që ka një jetë edhe përtej virtualitetit dhe do duhej që pikërisht këtë gjë ta kishin në përditshmërinë e tyre. Hida, më nxite një diskutim të brendshëm lidhur me vlefshmërinë e letërsisë klasike tek brezat që janë rritur me teknologjinë. A e kanë të vështirë të rinjtë sotëm ose fëmijët të lexojnë letërsi klasike? Paka shumë apo pra që paraqesin një ambient shumë të huaj në një farë mënyre për brezat që janë rritur me teknologji. Është një dilemë e madhe në një farë mënyre, sepse nga njëra anë teknologjia bën të vetën dhe fëmijët që lindin sot lindin me celular. Që ti përshkrove që ata e njohin, e prekin çdo ditë. Por nga ana tjetër janë një pjesë e tyre, sidomos ata që e kanë me shumë dëshirë leximin, që e lexojnë letërsinë klasike. Nuk do bëja një prerje me fik që lexojnë vetëm letërsinë klasike, përpiqen të lexojnë nga, domethënë, një pjesë e tyre, jo të gjithë. Përpiqen të lexojnë edhe letërsinë klasike duke u futur në atë botë shpirtërore, sidomos ato natyra që janë më të ndjeshme dhe më të brishta i referohen gjithmonë letërsisë klasike. Ne kemi disa tituj që janë kemi shumë tituj të letërsisë klasike, por Jane Eyre për shembull është një nga ata libra që vazhdon të lexohet edhe nga të rinjtë e sotëm dhe në gjithë këto panajire që un kam qenë dhe prej gati 7-8 vjetësh dhe kam qenë në kontakt, është një nga librat që merret me shumë kënaqësi nga mosha 14 vjeç e sipër. Dhe më pëlqen fakti që pavarësisht teknologjisë, ata i rikthehen një diçkaje, sepse është një gjë, letërsia klasike pse është e tillë? Sepse i flet çdo lloj brezi dhe çdo lloj epoke. Dhe në një farë mënyrë përcillet tek të gjithë. Pak më shumë emocione dhe ndjenja të tjera. Tjetër? Unë mendoj që ne të kalim të gjithë të titujt që kemi këtu, më pas të kalim të gjithë titujt që mund të shohim në ekran të sugjeruar edhe nga shtëpia juaj botues, sepse në fund të ditës, kur e fjala për gjithë ata njerëz që takohen edhe ju intereson sa do pak panajiri, është çfarë do blesh ti ose çfarë ke menduar që të listosh. Kazdo e Shigurë është nga autorët më të preferuar të mit pasi ma prezantua ty, dhe me sa duket ka ardhur me Klara dhe Dielli. Klara dhe Dielli. Jemi përsëri në botën e teknologjisë. Ishiguro na vjen krejt ndryshe nga librat e tjerë që kemi botuar deri tani, Dita e Mbetur apo Artisti Botës Fluturake, i rikthehet Dritës Vendi Kodra. Dritës Vendi Kodra, po ashtu, i rikthehet, themi, një historie tek paka shumë si tek libri Mos Më Lër Të Shkoj. Dhe kemi një personazh që është një android, është Klara, e cila është një makineri në fund të fundit, e krijuar për t'ju bërë shoqëri fëmijëve. Jemi prapë në çështjen e izolimit, jemi prapë në çështjet sepse pikërisht ndoshta edhe pandemia ka qenë një nga arsyet që e ka frymzuar dhe i shigurën për të shkruar këtë libër, sepse libri është botuar për herë të parë në mars të këtij viti, pra jemi në një kohë shumë të shkurtër dhe ai është libri i parë që shkruan mbasi ka marrë çmimin Nobel. Dhe mbetet përsëri në ato temat e veta, pak a shumë të izolimit, të vetmisë, të mënyrës moderne tashmë të përjetimit të jetës. Dhe sa ndikon të qenit i vetmuar, të qenit i izoluar, dhe trysnia e madhe për të qenë i përsosur, sepse bëhet fjalë për fëmijë që janë të modifikuar gjenetikisht, që janë të fushizuar, dhe ndërkohë Klara është një friend, ose më themi një shoqe artificiale, një shaa. Çfarë ndodh me këtë, me Shaan dhe me Josin? Do ta zhbulojnë lexuesit dal nga dal, sepse në fund të fundit, a është makineria thjesht një makineri pa ndjenja dhe thjesht vetëm me një mendje të përkryer? Inteligjencë artificiale, pra jo emocionale. Por
kjo duhet të zbulohet, ndonjëherë ndodhet kundërta, pra janë makinerit ato që her pas here, pavarësisht se është një thënie shumë e bukur që një nga personazhet i thonë ajet mos je, do të thonë duhet të trajtoj si një makinë, si një fshes korrenti apo duhet të trajtoj si një njeri. Vajza, kalojmë te Ervisa që të bëjmë pak barazi midis të tre propozimeve. Dua të përveçoj ne kemi disa tituj, dua të veçoj kësaj radhe tituj të përkthyer, do ndalem tek disa botime ekskluzive, siç është përkthimi i Safos nga greqishtja e vjetër, përkthyer mjeshtërisht nga Sokol Qunga, që është le të themi një botim tepër i kuruar dhe tepër i dashur për të gjithë redaksinë. Po ashtu do ndalem tek Komedianja nga Vladislav Reymond, është një nobelist polak shumë i njohur, por në Shqipëri në fakt është përkthyer me këtë vepër për herë të parë, pra është një botim ekskluziv, është përkthyer nga Elira Loha nga polonishtja. Dhe është, le të themi, një vepër tipike klasike. Le të kujtojmë që Reymond është nderuar me çmimin Nobel në vitin 1924, kështu që le të themi edhe kjo vepër i përshkon përshtat të gjithë serive, se në fakt Albas ka një seri klasik dhe modern që është ose për të sjellë në shqip veprat munguara nga letërsia botërore të krye veprave ose ripërkthime kur shikohet arsyeshme që duhen sjell në një shqipe më të ditëve të sotme. Po ashtu do të përmendja dhe Herta Müllerin me veprën Te poshte, është botimi i dytë që sillet në shqip nga shtëpia botuese Albas me përkthim shumë të mirë nga Ana Kove. Dhe shpresojmë që në siç po thoshte edhe Aida në lidhje me ftesat e autorëve, shpresojmë që një ditë do të jetë prezent dhe vetë autorja me lexuesin shqiptar, por disa nga Kohë apo jo? Ana Kohë po flas për nobelisten Herta Müller. Ah, vërtet. Me idenë që shumë ftesa për shkak të pandemisë kanë mbetur pezull, kështu që le të shpresojmë që një ditë do të jetë e vështirë. Ne në fakt ne kemi rrotulluar në sfond disa prej librave që ju na sugjeruat që të fiksojmë edhe kopertinat, nëse mund të kalojmë edhe një herë pse jo, të shohim. Safo. Safo. E kemi sërish nga ju, apo jo, nga shtëpia ju e botuese. Dhe unë fragmentet e gjithmet më të bukura që është bërë në njerë të Safos. Ja, se e kam lecu. Lërën të dalojt, sepse është edhe kolegve. Ka rivalitet, për s'ka konkurencë. E shumë bukur. Bukuri. Falinderit Aida. Herta Müller është me dy botime, po? Botime. Në fakt, i pari është botimi i bërë para dy vitesh, ndërsa vëllimi me tregime është botim për këtë panajer. Bukuri, po me mund t'i gjejmë të dy, besoj, sepse jo, apo jo. Shkojmë të një foto tjetër. Faqja e fundit nga Gazment Kaplani. Nga Gazment Kaplani. Në fakt, kjo është autor shqiptar, por në realitet është një vepër e përkthyer, sepse fillimisht është shkruar në greqisht dhe është përkthyer pastaj në shqip, dhe është hera e parë që vjen në gjuhën shqip. Bukuri, kemi një foto tjetër, besoj. Donde Lilo është një ndër autorët më të përfolur për disa vite për qenë pretendent për çmimin Nobel, është autor shumë i njohur amerikan. Në fakt kjo vepër ndërkohë që po shkruaj koincidoi edhe fillimi i pandemisë dhe ka një lloj lidhje, por që është e rastësishme me bllokimin total që vjen për shkak të ngjarjeve të tilla. Ardian Vebiume, Kasti Grant. Mua më duke interesant fakti që po përmend të pak më përpara Ida që ky panajir në një farë mënyrë reflekton edhe kohën në cilën bëhet, edhe pikërisht në këtë linjë janë edhe dy librat, dy propozimet që sjell shtëpia botuese Fanoli. Beteja e Kinës me koronavirusin është një ditar që e ka mbajtur kush? Po, ata dy libra që ju mani dorë, kë nuk ka shumë lidhje në fakt me pandemin, po kë? Po, nga pasurimin në fokizim. Janë pjesë e një cikli të tërë të botimit të autorëve kinezë në gjurë Shqipe. Ne kemi një kontrat, një marveshje me panin kineze, që ne do të botojmë autorët të tyre, natyrisht ato që vlenë në gjurë Shqipe, kurse panin kineze do të botojë disa nga autorët tanë në rubrikën e përdore të kinës. Lidhur me këtë të parët, do më përkthimin dhe botimin autorëve kinezë në Shqipë, unë do të njoftoja këtu që deri tani shtëpia botuese Fanoli ka përkthyer dhe hedhur çakullit 39 tituj të autorëve kinezë. Libri që ju keni në dorë, Lufta e Kinës kundër
me koronavirusin, PTA 15 me koronavirusin. Është shkruar për atë ngjarje që dim gjithë që më që flasim për shpërthimin e pandemisë në Wuhan, me mënyrën se si u luftua, se si u mposht, edhe jashtë mbajtur, janë mbajtur shënime çdo ditë. Është një kuriozitet për lexuesin shqiptar, se është përkthyer gjithë gjuhët e botës. Mendojmë se ka një vlerë. Po ka lexoni më konspiracione në Facebook se na çmendët, ja. Ka synon të shpjegoj diçka apo është thjesht një përjetim i përveç përjetimeve, ai dhe do duhet të shpjegojë që se si ka ndodhur. Mendoj që lexuesi ka interes. Kurse titulli ka pasurimi te fuqizimi është pjesë e një cikli botimesh që bën një shtëpi botuese në Kinë, që fori i Deutsche Press. Që kjo Kina në fokus, Kina në qendrë. Do me thënë, me antë këtëre titujet, një brëshkurat të vogla, ajo së nënë të pasirori arritet e Kinës në gjitha fushat. Konkretisht, në këtë libri që ju keni ndorë, të regohet si Kina, që ka patur një histori, që ka histori mira veçare, qytetërimi, sepse atë ju e shpikur busu dhe baruti, letra, shqipshkrimi e të tjera, arritet i moment që ajo u shqytë të mjerim dhe në prapambetje. Dhe vetëm pas një tetorit, 1929, kur triumfoi revolucioni dhe në krye të shtetit kinezë u Mao Zedongi, Kina rifilloi ngritjen. U pra parësimi, masivizua arsimi, filloi zhvillimi i shkencës, i bujqësisë, i industrisë dhe prej bërë me etapa. Dhe pas vitit 1978, kur ishte presidenti kinez Deng Xiaoping, shpalli politikën e reformave dhe të hapjes, Kina kaloi një etapë të re. Pra dhe etapën e zhvillimit dhe të pasurimit të popullit, se popullit ka qenë popull i varfër. Një nga superfuqit. I varfër. Dhe më pas, me ardhjet e udhëheqjes së re, dhe konkretisht zotit Xi Jinping, ka kaluar tek fuqizimi, pra nga mjerimi, te pasurimi dhe tek fuqizimi. Do ta gjejmë aty të reflektuar të gjithë këtë histori të Kinës? Po, dhe i brëshuar të shkurtë të shkruar mbi Mrekulli. Dhe ndërkohë unë vëre që ju pra përveç gjithë ekskluzivitetit që keni mbi Kamyn, sepse do të kemi gjithë librat e Kamyn në shtëpinë tuaj botuese, shoh që vazhdoni me Kinën, stolit në kurorën e Kinës, hapësira kozmike, hekurudh me shpejtësi të lartë, urat, superkompjuterat, energji e re. Në vijim të asaj që thash, është pikërisht ajo që Kina ka qenë vendi i mrekullive, thash, shpikur busulla, baruti, shpshkrimi, letra, se këto në Evropë janë njohur shumë vonë. Edhe në kohë moderne, këtyre stolive praktik gjerdani, të bukur kulturore, po i shtohen arritje të reja në fushën e teknologjisë, të shkencës, të arsimit. Ky libër Stoli i Kohës Kinës bën fjalë pikërisht për këtë gjë. Po lidhur me këtë unë do thoshë diçka tjetër. Që është nëse ti njoftoi këtu që për si do dhimbë është për të marrëdhënien e Shqipërisë dhe Kinës, pa shqiptarë dhe pa shqiptarë. Ne si shtëpi botuese kemi një proces dhe ka dalë sapo ka dalë romani Hoteli i Drujtit i Denaçurit në kinezisht. Në kinezisht. Wow, bukuri. Dhe në proces është libri romani Bashkimshehut, Mozart dhe Vënes. Pra, dy romanet të dy shkrimtarëve shumë të shquar, dali për herë të parë, që nga periudha e mbarshme, deri tani për herë të parë nis botimi i rësisë shqipe në Kinë me këto dy romane. Shumë e bukur është në fakt të mendosh që shqiptarët do të lexojnë një vepër shqipe, lexohet nga populli kinez, ëh? Ata kanë një dashuri të madhe. Ata kanë dashuri të madhe për popullin shqiptar. Ata i dinë filmat, filmat aktorë të romanit i din më mirë nga ne. I din më mirë nga ne. Pas tani zbulova që pas kam një lidhje tjetër me Kinën, ditëlindjen time, me festën e Kinës. Ah, prandaj kaq sukses për sukses. Po ti imagjinosh domethënë përveç gjithë super fuqisë. Presim të kemi suksesin i urrënimit. Ka ulur. Jo, tash është gjithë ajo. Shkrive Kina, kur është bërë super fuqi. Ndërkohë që këto dy kovertina unë i njoh shumë mirë, Hida Baro na i ke sjell në një cikël prej 5 librash në fakt. Janë 3. 3, po pse? Ishte gjithmonë nga dy numra. Po sepse do jenë 8 në fakt. Do jenë 8, po deri tani janë bërë 3, është kafshët që kemi diskutuar dhe këtu, është Kosheria dhe Vajzat e Fshatit që janë pjesë e koleksionit Skandal. Është një koleksion interesant që do të vi me tituj tabu dhe pikërisht Vajzat e Fshatit i Edna O'Brien është një shkrimtare irlandeze e cila ka shumë themi elemente autobiografike në shkrimet e saj, në romanet e saj, por në këtë roman që është botuar për herë të parë në 1960-ën,
nga njëra anë pati një sukses ndërkombëtar dhe nga ana tjetër pati reagime shumë të këqija në Irlandë, sepse kuptohet që Irlanda një vend tradicional katolik I shumë I mbyllur dhe patriarkal dhe ndërkohë vajzat e fshatit thyen shumë tabu, sepse flitet për një për dy vajzat të cilat ju rrin ngushtë ai ambienti I mbyllur I këtij fshati irlandez dhe përpiqen si të gjejnë mënyrat e tyre për të dalë jashtë këtyre kornizave, jashtë sa mbytjeje që është pa natyrshme për dy vajzat e reja. Çdo shqiptare e vogël që është rritur në qytete të vogla të Shqipërisë, mund ta gjejë sado pak veten aty? Jam shumë e sigurt që do ta gjejnë veten aty. Bëhet fjalë edhe për një histori dashurie, por ajo që mua më ka bërë përshtypje është pikërisht ky fakti që mënyra se si I gjejmë ne shtigjet për të arritur dhe për të realizuar ëndrat tona, sidomos vajzat, janë shumë më të vështira se ç'mund të flitet nëpër media, se ç'mund të imagjinohet. Secila prej nesh bën një luftë të vazhdueshme për të realizuar vetveten. Dhe libri I fundit, ai sepse po na mbaron koha, po më që edhe më duhet të ndërpres, më vjen keq, libri I fundit që kemi lënë pa rekomanduar ndërkohë që e kishim këtu në tavolinë, është pikërisht Margaret Atwood, që ju do të doni ta kishit në Panair, ndoshta një Panair tjetër, pse jo, shpresojmë. Kënga e Penelopës. Është historia e Penelopës ose historia e famshme e Ulixit dhe Penelopës, po tashmë e parë me sytë e Penelopës, në këndvështrimin e saj, që është një këndvështrim feminist, që është një këndvështrim real ose I fiction, por në një farë mënyre... Pra pas kanë gjitur Atwood në tek lexuesi shqiptar. Është letërsia feministe që... Jo, e bukura e Atwoodit është që nuk është asnjëherë njësoj në librat e saj, dhe kjo më pëlqen dhe e bën të veçantë, edhe bën një shkrimtare të zonjën për të përballuar disa lloj zhanresh edhe disa lloj themi stilesh letrare. Dhe në këtë rimarje që ajo I bën mitit të Penelopës edhe mitit të Ulixit, duke u rikthyer pas në kohë dhe duke na dhënë gjithë atë ambientimin e rritjes, e marrëdhënieve që kishte Penelopa me Tiatin, e marrëdhënieve që kishte me familjen, me martesën me Ulixin, me Odisen, dhe shohim dhe marrëdhënie që kishte me mëtuesit pastaj, dhe pse ndodhën gjithë shka ndodhën. Shpresojmë të keni mbajtur shënim të gjithë tatitu që ne kemi rekomanduar sot, mos haroni listën që keni përgati me rëni me vete, një antibakterial për duart, një maskë është e detyruar, ombrella nëse bje qadër, nëse bje shi. Në lecmime dheri në 20% tha zote Recep, kështu që... Ju presim me këtë përqindje. Do të kemi një fitues, ose le të themi një autor më të lexuar, më të shitur edhe këtë vit, se edhe ato statistikat, ato bilancat në fund mua m'pëlqejnë shumë, do të kemi edhe këtë vit, besoj. Po, besoj patjetër. Do ta kemi edhe një bisedë tjetër. Elbasi pret në stand lexuesit me ulje nga 10 deri në 50%, kështu që varion pas të titujt. Ja rivaliteti. Ja konkurenca. 10, 15, 20, 40. Elbasi Paloka, faleminderit shumë, Hida Baro, faleminderit shumë, Recep, faleminderit shumë. Lexim të mbarë edhe shihim të Panairit. O, bo, mos e bërë të pyetje të botues. Dashi. Qënë ka shoku I? Aida, peshorja. Binjakët. Jemi shenja që shkojmë. Shumë interesante. Jo vetëm për këto shenja, por edhe për të gjitha të tjera dhe astrologjinë në përgjithësi dhe përse jemi të prirur të besojmë ose të mos e besojmë, do të flasim vetëm pas pak.